do t'i elaborojmë shqecimet e tyre bashkë me Renit Zajmin, i cili është pjesë e këshillit organizativ të kësaj proteste të specializantëve. Zonë Zajmin, faleminderit shumë për kohën e dhëruar. Faleminderit për ftesën. Renit, ju kemi parë që dje ishte një protestuese edhe pak më, të themi ashtu, me veprime më radikale e specializantëve në Ministrinë e Shëndetësisë. Çka janë kërkesat dhe si po trajtohen ato nga ministria? Faleminderit për ftesën. Pikë së parë, përpara se me tregu do thot arsye të protestës dhe arsye të kërkesave tonë, unë pyesha mi tregu disa arsye që nuk po më them ashtu, disa mos arsye të protestës. Unë mendoj që protestat tona më së pari janë një model i një rezistence demokratike, një rezistence të pasur dhe një rezistence morale të mjekëve ndaj padrejtësive që po jo bohen. Mjekëve, po them ashtu, prej pas luftës vazhdimisht do thot kanë pas jenë balafaqu me padrejtësi të shumë ta, mirë po ne jemi pak një gjenerat ma kokëfor dhe ma që nuk po paranojmë këto një nënçmime dhe këto padrejtësi si atë ne po i vlerësojmë. Dhe mund të them që arsye tonë nuk ka të bëjnë fare me arsye politike dhe jemi një shembull shumë i mirë për këto se asnjëherë nuk kemi leju që protestat tona të identifikohen politikisht ndaj një individi apo ndaj një parti apo ku ta diun. Ne nuk kemi asgjë as kundër ministrit, as kundër sekretarit, mirë po kemi ajo që nuk po na pëlqen është vetë institucioni, pra qasja institucionit, si, pra vetë qasja Ministrisë së Shëndetësisë që po vënë ndaj neve, për shkak se Ministria e Shëndetësisë është në këtë rast po dhënë si jonë. Edhe po dhënë si jonë, në këtë rast nuk po na përfil drejtat tona elementare si punëtor, për parë së gjithë dhe si njerëz. Po them kështu për shkak që kujdestarit, për dallim, po them të çdo punëtor tjetër e Republikës së Kosovës, çdo punëtor po i nënshtrohet ligjit të ri të pagave, po i nënshtrohet ligjit të punës. Kjo dallim po bëhet vetëm tek ne specializantët. Pra, ekziston një kategori e specializantëve me subvencione si të marrin prandima, pra se subvencionin nga shteti, se si të pra prej muaji të shkurt, nuk i është pagu asnjë cent për punën e tyre që kanë bërë gjatë kujdestarive 24 orësh. Pse po ndodh gjithë kjo, Arenit? Ku është problemi? Është ligji? Pse nuk po zbatohet në rastin tuaj? Pse i ndalur këto subvencione? Çka është arsyeja të paktën që u ka thënë deri tani? Fillimisht, kur kemi fillu shkollimin specialistik në nëntor, përkasisht në dhjetor të vitit 2020, deri prej kur kemi fillu dhe gjatë periudhës së pandemisë dhe deri në korrik të vitit 2021, ne çdo